Mikela plas bombën për Dea Michelle, bashkëtuesi i saj nuk po e pret mirë këtë lajm. Fakti që Dea Michelle këtë kohë ka filluar të flas, këtë kohë ka filluar të reagoj, sepse ka 2 muaj brënda në Big Brother VIP Albania që jemi të sigur që askush nuk ja di zërin se si e ka, sepse nuk reagon, nuk flet, jesh pohon në kokë, se qëndron e heshtur për para Amosit dhe Oltës, personat cilat janë që gjithë kohës në bashkëbisedime tepër. Ndërko, Dea Michelle këtë kohë shprehet ka frik nga dalja jashtë Big Brother VIP Albania. Për çfarë arsye? Evo Mikela Pupa, ish banorja Big Brother VIP Albania 2, sa po na e tregoj këtë gjë. Dea Michelle ka frik se të mos bashkëtuesi e saj nuk e pret mirë atë kur të dali. Ajo sa po plasi bombon duke treguar se Dea është në një lidhje jashtë dhe bën lojra në Big Brother VIP Albania me Amosin dhe gjithë shqiptarët, për faktin se dëshiron të krijon të një marrëdhënie për t'u kapur mbas asaj dhe për të qëndruar në Big Brother. Po kjo është një lojë akoma më e pistët se çka kanë bërë banorët e tjerë.